Marrëveshja pa firmë e Ohrit krijon një status quo të re në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Këtë e konfirmon vetë përfaqësuesi I lartë I Bashkimit Europian për politikë të jashtme Josep Borrell, pasi informoi ministrat e bllokut për pajtimin e arritur mes kryeministrit Albin Kurti dhe presidentit Aleksandër Vuçiç për propozimin që normalizon raportet. Ky është një moment I rëndësishëm në procesin e normalizimit të marrëdhënieve mes tyre dhe sigurisht që krijon një status quo të re në dialog. Nuk do të jemi më shpresoj në gjendje krize, por do të vazhdojmë me zbatimin e marrëveshjes që u pranua më 27 shkurt. Këto dokumente kanë hyrë në fuqi me deklaratën e lëshuar. Nuk është nënshkruar për arsye ligjore, por të dyja palët u pajtuan për të përmbushur plotësisht obligimet që rrjedhin nga kjo marrëveshje dhe aneksi për zbatimin e saj. Përsëriti edhe një herë se dispozitat e pranuara me propozimin europian do të jenë kushte për Kosovën dhe Serbinë që të avancojnë më tej në antarësimin në BE. Krye diplomati I Unionit sqaroi edhe mënyrën e zbatimit të marrëveshjes së pafirmosur në Ohër dhe formimin e asociacionit. Duhet të zbatohet sipas një kalendari të caktuar dhe ky afat kohor kërkon që secila palë të bëjë pjesën e saj. Nuk keni pse ta filloni shtëpinë nga çatia, filloni me gjërat më urgjente dhe ka disa që janë shumë urgjente. Aneksi thekson qartë se Kosova është e përkushtuar për zhvillimin e menjëhershëm të asociacionit të komunave serbe në veri të Kosovës. Ne do të ndjekim nga afër se si të dyja palët do t'i zbatojnë këto obligime që janë pjesë integrale e rrugëve të tyre drejt Europës. Plani I pranuar nga Kosova dhe Serbia përmban 11 pika dhe një aneks për zbatimin e tij. Mes neneve, përmendet një njohje de facto e ndërsjellët që Beogradi nuk do të pengojë antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare, zbatimi I të gjitha marrëveshjeve të nënshkruara në kuadër të dialogut, vetmenaxhimi I serbëve në Kosovë dhe përcaktimi I statusit të kishës ortodokse serbe në Kosovë.